Po kam shumë punë, o vla. Ore, jam i mbytur në punë të them, jam në studio gjithë ditën, ja, do marrë dhe krevatin edhe do fle këtu në studio, vla. Ikë se kam kanë njerëz. O, lezet, zirë. Si ka luat juve, mirë? Përshëndetje. Mirë, ti jeni studio Çudira Pon-Pon? Po, përshëndetje, mirë se erdhët, unë jam Çudira. Qa jeti? Çudira. Qa ke emrin kështu rëpt? Pa. Ka shumë janë habit shpis kur ki lindrëm, sa të kanë vënë emrin Çudi? Jo, vla, jo. Unë emrin tamam e kam Çude. Po? Nga që babi la shumë lek të Çudi atere dhe sën ma bën që dhe... Ne, se vari lesh, nuk të intereson. Shiko fenomen. Kam i të dashur speciale, rëpt. Edhe i ditë kur se kam pas menje, një kam thot do të bëj këngëtare. Po sa mirë të ka shkuar në dërmënd. Ke ardhë në vëndin e dur. Vërtet. Të them të drejtën të kjo studio, mi afton që të vish dhe të kesh pak talent dhe pak dëshirë dhe Çudira bon-bon të bon se s'ke ku shkon. Ta shi, për talent nuk e dia karë, po në darkë, zakonisht, kap ca nota lartë shumë bukur, ca ah... O, ka raste, kap je, i kap mirë këto. Tani, më falë, duhet më tregosh, po këto, këto poshtë, si i ka? Edhe poshtë mirë, është tjeshtë i ka pas zërëpt. Po, interesant. Po. Atere, do ma thrasësh vajzën këtu t'i bëjmë një provë për vokalin, apo ke dëshirë të hedhësh vetë diçka njerë? Qa të hedhën më? Vijen. Se, do ti? Po sërse e dua unë o vla, po e do puna. Po ti o fenomen me vizat e mje do me bë punë rëpt? Pas taj unë nuk i përdor vetë o zigan, du një spostoj nga shtetin shtetë. Mo duket po më kesh kupton vla, unë po flasë për vijen melodike. A ke dëshirë ti që ta bëjmë bashk ne të dy para se të vija jo vajza? O ti sërë, nuk bëj vijen melodike me burra, o bëdallë. Po më kesh kupton, mor zotri, unë po thëmë për vajzo, a kur do vi që të bëjmë provë për vokalin? Po që shtu pra falër, pëse dërës më të më zymë tyret nga bosht, i fenomen, sero, vajza është të prit, ja se e thrasun. Unë po ngro aparaturat në dërko. Lepërushe e bish për dredhur, si e rëpë. Hajde, më dhe la porsinin, më dhe dhe gjamat se këna parkua fër pustecër, na vjera, na i kjera Versaces të makinë. Milli, me butonin e mesit, hajde. My baby boy, you make my dreams come true. O, të morën me të ropte. O, lepërushe, kisë përdorur. Përshëndetje, motra stie. Përshëndetje, përshëndetje, unë jam Kristi dhe do bëm një superstar. Po? Hej, Elvana, hej, Dafina, hape një kraun, se po vjenë Kristina. O, o, hapë sinjal, o, fenomen, se të so. Nuk ka problem, është e merë entusiasm, bjeroft. Motra, je gati ta bëjmë një provë për vokalin? Sa e lumë tër jam që të bëjmë këngëtare në orëthi, o zemër nuk di si ta shpërblej. Diti, dirëp. Vazhdo. Vazhdo të lutem, futu të këdhoma, po, bravo, afrohu të këtë mikrofoni dhe kur të themë unë tre, do vazhdo shprovën, dakord? Dakord, gati jam. Dy, tre, rrët! Një do një bugi me mua, jo s'ka puqi puqi të dua. Stop! Si isha bukur? Qiko, jo keq, vla, ajde pak. Por, nuk bon fare, vla, nuk ka vesh fare. U s'ka vesh, mu? S'ka vesh, të tapi flot. Shqipë sa ka lap në veshin, të zikatë, si s'ka vesh. Me iken veshit mua. Qiko, motra, nuk përse... Përpërit se ta, o, ma shpigorëm, se s'ka vesh për muzikë. Qiko, nuk përse i ka ikur veshit tani, nuk ka pasur ndo njëherë, o, vla, ka vetëm të kërcim. O, qatë thot zemër, onë duhet bëm këngtare. E di, më leve, jesë superstar, thot, këngtare si ti s'kam pa këtë vit, ripak. Po, o, fenomen, një asil veshin rëpët e motës. Po, nuk e... Në asil veshin... Qiko, kam të shirë t'i bëjë dhe një provë tjetër, do bëjtë pa mundërën. Okej. Një, dy, tre, rëk! Puqi puqi me mua, jo s'ka puqi puqi të dua. O vla, afro pak? Po, si po shkonë? Nuk bëhet o vla, nuk ka autotun që e merë për si për atë vajzë. O, Norfi, zemër qatë të taj? Po, thot që je shumë mirë. Aha.
Kështu vazhdo, thot. Oh, okej, unë e di. O, zikam, duhet të bëj pa tjetër, se i kam premtum, ka hëngër goja kakër, o. Po, nuk bërë. Duhet të... Onorti, zemër. Për, po... Qa po bëhet atje? Po bëhet zdo që po shkon perfekër, si se kishe imazinuti, Dafina ap rrugë për mje Kristina, po... Nuk bëhet e këtë kotë, vla, nuk bëhet. Po, shikoj e dhe njerë, o, fenomen. Po, nuk është puna të lekët, o, vla, shikoj edhe i herë që ta bojmë këtë kongrë, pëse i... Shikoj, vajza ka talent, por e ka të fsheur, këshu që ne du t'jam zjerim atje ku e ka futur. O, zigan, talentin janë zjeru në darkë, ti bëj kongrë, bërë. Dakot, vazhdo. Ha, zemër, jemi gati. Zotin arruat. Por, plepurush, je super, i vetë vetja, mos u sforco shumë, vazhdo. Gati, një, dy, tre... Ma e këtu! Këta ma e këtu? Po, po! Sa të e shpet! Po shpet jam të majtë, to si ka... Ma ti, mos përqo! Mos përqo! Mos përqo! Po si jam të shurë! Stop! U bë! U bë? U bë, rëpë? U bë! Pum, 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 sa vërstirë që ka me bëkën kërë! Sa emocione kam! Hajde, dilë, dilë! Zemër! Ha, njëherë të dëgjojmë! Doni da t'i gjoni se qarë keni dërë. Po t'a gjojmë ose lëmë lështë. Sa emocione kam. Gjojni. Kokër, unë jam kjo. Hej, Inba, hej, Ermonella, po vjenë si Dorella. Se ndryshove emrë, tje kisha Kristina jemi. Emrë artistik tani. Po, të kësa ju bo, mishi kokër, mu më bo, mishi softer, kjo ishte kjo? Ajo ishte vla, me shumë punë. Shiko, vla, se mu më pëllqe më shumë kërë kisha emrë Kristina, bojmë pak më talavarë, se nashkoj shumë. Është shumë një villi lartë, kjo nastëno me figurën rëpë kjo këga. Më vla, po unë atë e kam fare të thjeshtë, më vla, ta bëjë direkt në sekundë, më dhe. Më të lavaj, si kanë, më fenomen, prit, ta modifikojmë pak për popin rëpë. O, oke, oke, dë gjojë një? Për popullin. Shit ka dal, fix vokali jo. Fix, fix, hej Edvana, hej Dafina, po vjen Kristina. E, e zigandër të bota. Tani, diçka shumë të rëndësishme. Po. Kjo së bëja, kjo shumë rëndësishme. Nuk duhet të shkosh në asë një koncert, në asë një festival. Se që ka këtu brënda? Të ka futur talentin kjo shoku jopë. A, të do më bëshë edhe një këngë tjetër, zemër. Po pritë më i lepurur, zjerim lektet pare, si erma, se ne të bëjmë tjetër. Ziga, drafëm të botër. Ju pafë, shmiratë. Hajde, do bëjmë koncertet ali shpirtë. Jo, do festojmë shpirtë, ndarës.